qëndemi këtu në fshatin Llablasel, ku mbrapa meje po shihen dy vetura të cilat janë goditur në një aksident me njëra tjetrën. Njëra është me tabela të Serbisë, e tjetra me të Kosovës. Si shkasi këtij aksidenti, thuhet se të dy palet të cilat janë gjetur në automjete kanë cekur në volën dhe kanë shtënë në drejtim të njëra tjetrës. Siç po shihet nga mbrapa meje këtu, në vendin e qarjes ka ndalur policia e Kosovës dhe po sekuestron vendin.